Parfuma, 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 parfuma. Hajde Aron. Hajde Aron, ku janë ato që do hinë, do futen dy veta, tre veta. Hajde, hajde, hajde. Jena të më fut pra se po. Që kledi tani? Më fut të dikush tjetër. Tani më fut edhe dikush zonë për zotën. Jo pik, jo pik, jo pik, usho vetëm lule, vetëm kështu parfume me këtë këtu. E klikon këtu që të parfumi direkt. Ose na të fikal valla ta gërdit TikTok. O për zotën e madh s'ka që o, o kusha, a mund e dikush me me shku për krah Kledit tani dy dy vet shkojnë që bravo, më mujt me majt standardi këtë 200 200 parfume janë diferencë. 200. Tani shife si afrohet në natë, tani shife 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 dy, e po e nali kaj. Nuk mund, s'ka çfarë më bësh, s'ka më fare. po. Jo lule, o Kush ketë mundësi tani do të më fut? Tani do të më fut 40 sekonda. Rod, kej, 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 tani krej, tani, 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 o, më më fut 10 vetë. 10 vetë do të më fut, pra së ndrojmë në ishe për zotën. E zume, rë. E zume, e zume, e zume, e zume. Ale. Eci me parfema, me parfema, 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 parfema. Largoj, largoj, largoj. Largoj, largoj. No, ne. S'ka shans apo ja, ma s'ka shans. Nalo, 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 s'ka shans më. As parfema, as normale, as kur një lojë s'më fit, as me trena s'më fitosh. Po. As me trena s'më fitosh. Tani ja fillon të gjujt tani. Jo me trena, jo si jo. O Taulant, faleminderit. Jo me pikë vogla tek shamo se me trena s'ka shans. Unë të shumë budall. Jo, dhe që trena shlet jo, shok, o, me ulë. E, na kemi dorez, pash zoti ruma që dorez. Pash zotin që dorez, ma ruj. Më duhet në herë që. Faleminderit, Ndreu, faleminderit, jo, më shumë. Që e më duhet, më duhet. Lorenz, faleminderit, faleminderit. Pse ma fike pra, faleminderit të tonë ju zot. Çfarë trena është shok, o me parfum o hiç, jo për zotën s'ka shans. Jo, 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 me trena, jo. Me lule i fusin autoklik. Me lule, jo me autoklik. Jo, ja, se të përdorin shumë. Bile kam frikë se ai mos ato përdor autoklik se shoh ai ka edhe lek boll, si dhimbë.